Jam me Ersin këtu dhe tani kam kaluar në një nivel tjetër. Nga pistili kam filluar të bëj cheesecake. Dhe ky është cheesecake. Cheesecake purple, të cilin kemi përzier bashkë me qershin, anëve tona që e marrim në përfushat e Fierit. Tani Dhe është një qershin, përzierje. Qershin do të ti vazhdo ti, vazhdo ti, sa unë do bëj, unë do gatuaj. Vazhdo ti. Okej. Çfarë do bën? Ajo është e përzierje e qershive bashkë me pandispanjën purple, e cila ka një përzierje të frutave të pyllit, dhe të gjitha këto janë një përzierje e fshatrave tona, të pemtarive, fshatrave, të gjithë zonave të Shqipërisë. Tani Ersi, kjo e imja, shikojnë që këtë time, unë kam hedh pak më shumë qershi. Sa kokë qershi duhet të hedhur? No, ajo Tregova pak e kemi lëshuar dorë dorën lëshuar. pak e të jote, s'është asnjë problem. Ka gjë, po ky është cheesecake-u im. Ky është cheesecake-u im dhe është me më shumë qershi. Shikoni, Ersi ka me më pak qershi. Jam po kualifikohem drejt kuzhinës këtë po.